We know from our past that we can always, always count on our American friends. From the times of the birth of the Albanian state to the fall of communism to the liberation of Kosovo and our membership in NATO. Kriza e shkaktuar nga COVID-19 ende nuk ka përfunduar, por në kohë tilla bashkëpunimi dhe partneriteti dhe alianca jon bëhen pa diskutim më të rëndësishme. Jam e lumtur që sot përmes nënshkrimit të kësaj marrëveshje i tregojmë qytetarëve tan se nuk jemi vetëm, se kemi miq, se jemi miq, që do të jemi këtu për njëri tjetrin, sidomos në kohë të vështira. Ky është një moment i rëndësishëm për forcën ajrore shqiptare. Fal kësaj marrëveshje përpajisen me helikopter Black Hawk të dhuruar në një marrëveshje reciproke me qeverinë amerikane, po hedhim një hap të rëndësishëm të modernizimit të forcës tonë ajrore dhe forcimit të kapaciteteve tona të mbrojtjes. Është një hap i rëndësishëm për një ushtri moderne dhe profesionale që e konsolidon edhe mtej rolin e Shqipërisë si eksportuese të sigurisë në rajon, por edhe mtej. Helikopterët Black Hawks, që shumë shpejt do të jenë pjesë e forcës tonë ajrore, investimi kolosal në bazën e Kuçovës, por edhe sistemi radarëve pas marrëveshjes me kompaninë amerikane Lockheed Martin, janë të gjithë tregues se forca ajrore shqiptare po ringrihet me hapa të sigurt. Edhe pse kapacitetet e Shqipërisë janë ende modeste, unë besoj shumë se vlera e shtuar e kësaj infrastrukture për aleancën dhe aleatët tan amerikan është pa diskutim shumë domethënëse. Ne po punojmë për të shfrytzuar sa më mirë këtë shans historik që po jepet vendit ton, si dhe për të konsoliduar dhe përmirësuar profesionalizmin dhe gatishmërinë e forcave tona të armatosura, ashtu siç kemi bërë edhe kohët e fundit, me krijimin e një qendre trajnimi multifunksionale që do të përgatisë personelin ton për një mori specializimesh të forcave ajrore. This is another example of Albania procuring capabilities, not just hardware. These Black Hawk helicopters and the joint funding of them show that day by day, Albania is becoming an even more capable NATO ally and a stronger bastion of security in the region and beyond. The United States and Albania stand kra për kra. Today, as we will, tomorrow, and every day beyond. Thank you for allowing me to join you here today. I look forward to seeing this wonderful country, this strong ally, working with us well into the future. Thank you so much. These are so wonderful. Thank you very much. Thank you.